Po bëhen gati për lojën më të re që i ka munguar qytetit të bukur të Ferizajt. Paintball është loja më atraktive që po tërhek vëmendjen e simpatizantëve që pëlqejnë lojrat luftarake. Zakonshëm zhvillohet në ekipe konkuruese të cilët lojtarët luajnë duke goditur kundërshtarin me kapsula gjelatine të mbushura që thyhen në formë të ngjyrës. Pa kilometra prej Ferizajt gjendet Alpha Paintball si qendra më e re e kësaj loje. Kjo qendër është hapur afër 2 muaj ka. Dhe ideja ka qeni një shoku tim, e cili kina bashkëpunu bashk dhe mu ka duke interesant dhe kemi fillu me njerë me angazhimin për hapjen e këti qendre rekreative për të rinjë të Ferizaj. Edhe më tërhet se argëtimi në këtë qendër e bën çmimi i lirë që i mundëson se cilit që dëshiron të shkoj, jo vetëm ditën, por edhe natën. Interesimi është jashtë zakonisht i madh, duke marrë parasysh domthonë që jemi me çmime më të lira në treg dhe kuptohet që adrenalina e cila jep kjo qendër i tërhek të rinjë të Ferizajt dhe gjithë Kosovës anëmban dhe baza e cila e kemi ndërtuar i plotëson kushtet si në mbrëmje dhe ditën ashtu për një argëtim sa më të mirë të rinjëve. Alpha Paintball i pret të gjithë qytetarët jo vetëm të Ferizajt, por edhe më gjerë për ta vizituar e me këtë rast për të kaluar momente të paharruara.